Profesor, ju jeni njështë i miri globalizmit, thot, kjo është fusha juaj, thot e preferu, o kam, zdi, e këm leatë zhu dikon që ai si themelu si globalizmit, thot, që tani e njohin për meritat që kishte inicu një farforme për të ndërlidh botën, sepse kam lezu plot ka definicione për globalizmin, thot, zdo dite ma shumë kër një shtetë, një kulturë, ndikon tjetërën, dhe se cila kategori i fushës spjegon mënyrat vete, po një prej themeluzve apo iniciuzve të globalizmit është Marco Polo. Hmm? A i kishte zhetitur gjithë botën, kishte njoft kultura, kishte sjell dhe kishte dërgu dhe kishte njoftu në kohën kur s'kishte mundësi të komunikimit, apo teknologji e tjera tjera. Po tash, kur jenë teknologjia, dishtë edhe diçka. Einsteini ka parashiku dhe si duket po e del, është një fenomen tjetër, i keni pa të rit, apo njerët edhe pak më të më shumë që besa, të gjithë janë ullur në një tavolinë, asë njerës bisedon me tjetërin, të gjithë i kanë telefonat ndorë dhe komunikojnë në Facebook. Dhe një herë po, dhe një herë e këmë dëgju një farë plaku të i këshyrë, tha i një prish me zvetja, që a keni jo? Nëse sfreqin asë njerë me tjetërin, apo verzioni tjetër është parashikimi i Einsteinit, që ka thënë se druaj, se një ditë teknologjia do të zhvillohet shumë dhe do të krijojë një gjenerat debilave. Globalizimi. Tash në qofë se, pe kuptoj pyetjen, dhe me thonë, rreziku është që nështë nuk është të thonë mu prodhu debel, në kuptimin që njerëzit janë apasionant ndaj edhe indiferent ndaj komunikimit. Se jem, kjo mund të, këto shembe që i morë ti, për mendimin tim, janë shumë ilustrativ për me shpjegu edhe fenomenin që ne në fakt si shoqëri, si shoqëri kosovare. Dhe me thonë, jem të shku me marë një shembe shumë tjeshtë. Prej fiqës, ti edhe në qëka është fiqa, po, për shembe në tipin ma tritë Mercedesit. Dhe me thonë, jem duke i avollu dekadat të tëra, dhe me thonë prej një mentaliteti, një sile, një kulture, një tradite, të jemi, dhe me thonë, më staquja obskuronte, tashtë kem, jem katapultu në një shoqëri kejtë moderne, dhe me thonë, një revolucioni tekniko-teknologjik. Ka shqiptarë që ka pas kol, ka transportu me ka, masë ndaj ka pak është villu ka pas kali, tashtë ka BMW X6. Po të kuptoj. Por unë për them, edhe si shembol ja marrë studenta, për shembol sot e ki qatë personar që i pepërmenti, për shembol, ju them, në maje këtë kullit, me një mbi një kalë, ambo mbi një gomarë, pinë Coca-Cola, komunikon me internet, edhe, du me thonë, kjo është aje që mund të shuhet si katapultim, kisha me shuhet qëto. Edhe kjo ka pasojët e veta. Ne mjerisht nuk kem hullumtime se qëfar s'qilin, dhe më thonë, kjo indiferenca dhe kjo ftohja në mes, apo komunikimit në mes familjarve që janë, se ne kem akoma, jem shoqëri tradicionale, kem spaku në shtëpi tona, ma spaku ka dy gjenerata, dhe fakti që ati personajët që përmende ju ka duk që qka u bo, ju s'po komunikone, faktikisht prej dhomë në dhomë me iPad ose me iPhone, komunikojnë, faktikisht komunikojnë, por nuk është komunikimi që është bo përshamon noda. Edhe kej ka pasojët e vita. Mjerësht në Kosovë nuk kem analizat thukta sociologike, empirike, për të ilustruar pasojët që përshamon. Unë mundohem që studentve të japë një model të eksplorimit tipik amerikan. Përshak se në Evropë, sociologia është vu një farë mënyrë në periferi, aty gazetartë, antropologë, etnologë, psikologë, përzien. Po, nërsa në Amerikë është të zhvillu, kjo është në ekspansion, dhe më thonë, kjo pjesa krejtë për tukë, më marë me gjëra edhe nështë banale, me japë spjegime dhe eksplorime empirike se si vjenë deri të aj problem, ose se për ndodhë kjo. Mjerisht një nuk kemë, edhe globalizmi, dhe më thonë, është përveç teknologjisë dhe ne, si po ndikon globalizmi? O globalizmi... Edhe në veshje. Edhe në veshje, edhe në cilje, edhe në... Edhe në cilje? Në cilje, në imitim. Ashtë të përfatsore, snobizm. Në imitim. Ma shumë snobizm. Kjo është pasoj që une e kam vrejt, me përvojë në time që ma shumë bojmë imitim. Për shumë të i shef, ata autor që i përmene, që vinë edhe cilën, në vendet tjera bojnë cilje, imitojnë ata. Por
kishte me qenë fatlume që imitimi të vinte i njëjtë. Të bëj edhe këtu. Shprehi. Po, shprehi, po mungesa e ligjit edhe mungesa e traditës e bëjnë që ai si të kthehet, domethënë vrapon me arrogancë në aeroport, me dërzgu pasoshën, ose vjen për shembull. Mfal, nëse më jua bëni pyetje si sociolog, a mendoni se shkolla e analfabetizmit momentalisht Kosovë është e njëjtë sikur pas luftës në vitin 45, pas luftës dytë botërore? Interesant pyetje, po përgjigja logjike, me parametër logjik me marë, është e pa mundur me ndodhe. Mirë po, komunikimi sot edhe analfabeti, mjafton me i ditë germët, mund me iPad me komuniku. Kemi njerës që din me shumë me lezu, po nuk lezojnë asë nuk shumë kur, edhe po, kemi dhe thot një armatë të tërë të diplomarisht që nuk janë gjendja asë një punë me kry. Është një specie, është një specie në zhdukje si për kisha me thonë. Analfabetizmi? Analfabetizmi, çaj tipi analfabetizmi që po identifikon ti? Nuk është zhdukje, është shumë i shprehur momentalisht. Është një specie në zhdukje në kuptimin që pse e konfiguron për shambull noda, komunikimi edhe paragjykimi për me filozofu për jetën e përdeshme. Se shqiptari në këtë historinë 2000 vjeqare për të gardhet për mendimin tim nuk ka po, dhe si pasoj e kësaj, në thojza po them, nuk ka po, se pasoj e kësa e kemë që të rubri... Ka këshur ka pakështë. Po në gardë, po, po... Dakor. Se pasoj e kësa e, do me thonë, ne e kemë një absurd që se ka asë një popull. 2000 vjetë histori në rubri. I pytë historian, pse ka ndodhë kjo, ta thonë, pse kemë qenë popull i vegjel. Po pse kemë qenë... E, fanë dhe, profesor. Se duket, duhet i bëjmë emisionet me seria, në emisionin 1, 2, 3, 4, 5, e tja. Do të themi prap, a je për me relaksu pak bisedën me një kongë? Pa, dyshim. Repertuar, më tha që ke një kongë Shkodrone, apo, Elizabeth? Cila është ajo? Të lumësha. Falënderit shumë. Falënderit Elizabeta Principesa. Ambera, në raportin shohim vazhdimisht tema në gazetat ose ankesat të studentëve që për mungesë profesorëve, shohim do të tregoj diçka në UP, do të mbase mund ju sigurisht që nga gjithçka në rregull apo nuk po flet se është profesori këtu. Jo. Jo, është e kundërta se profesori domethënë bashkëarisht me neve i përdorim këto probleme vazhdimisht, po problemi është që dallon drejtimi prej drejtimit ose varësisht që është një universitet, dallon domethënë dega prej degës.
profesor ato nuk janë çasht preokupu mas politikës, ma tepër janë sociolog. Janë sociolog. Nuk njohin botën materiale këta. Ata shuin libra, si intereson për para. Fatmirësisht unë e ceka edhe më herët, nuk e kem asnjëni prej këtyre deputet. Edhe unë mendoj që, domethën, pjesa më e madhe përkushtohet anë i ka politika. E fatmirësisht na kjo nuk ndodh se gjithë janë sociolog. E shon, ju keni profesor mjaft të zgjuar, të janë studios një farë forme, e di që kanë pas tendencë njerë me marë, mi analizu politikanë, për s'kanë pas qka, edhe kanë lonë. Ju janë mundu, do thonë, kanë me gjithë një objekt, një mostër, për zbrast. Edhe kanë dorë diçka me ajo qasja sociologjinë ndaj vakumit, po edhe aty vakum. Kur sa me cekën këtë rast të ndjerin Fehmia Agani, cili ka qenë njëri prej sociologëve që për Kosovën, do më thonë, nuk ka më asja. Është më i respektuari, do të prej drejtuarve në Kosovë. Po të kishtë egzistuaj në kohën që tash na jetojmë dhe zhvillohet sociologia, do më thonë, falë punës që aje ka bo, nuk ma mërmendja që këshin me qenë krejt politikantë negativa që është na fiqujmë këtë rast, për arsye se ndoshta ju kishë jep një ambicje, një motivim se që është mu zhvillu politika, që është mu zhvillu fenomeni si shoqëri. Kishë ju ideologi të re, sigurisht, nga ajo që ka qenë. Këtu kisha me qujë, do më thonë, një devijem, jo prej profesora, po nashta dhe prej sistemit që është kriju prej qeveris, ose prej arsimit. Okej. Profesor, ku je? Të jo mëre. E, ju vazhdimisht me ndoni, së gjithë keni të shasje të... Qka me ndoni, thot, për iniciativat, ose do të sigurisht do të punoni tash me këtë shoqatë e tjera. Keni do të nëj studim për iniciativën, apo qytarin aktive, apo aktivizimin qytetar? Jo, nuk kem do një eksperiment mjerisht e koma, por... Unë e kam eksperimentu vetë, për atë e dishta me pytë. Po, qëli është... Po, kam dalë për shembol me pastru banesën për para, asë më kam dimu kërkosh, më pastru vetë. Nuk ka shprej asë kush. Jo, kush edhe afronë zakonisht të thojnë bravo, shumë mirë pja banë. Po mirë është kjo. Edhe jetësin. Kjo është mirë, edhe për një shkak, se me siguri ke shpetuar nuk ka gjuhë dikush pejsë nartit, dhe këtë një ardha cakve që ka nartë. Edhe... Po, këto do të qytetarin aktive, do të është një mungën një... Mungën iniciativë, mungën vullnet, s'ka vullnetarizëm. Ja, vullnet i kam, po në shpjegimi jemë është kë. Dhe me thonë, qytetaria në Kosovë nuk është se, në qëpë se analizojmë paka shumë si globalist, botën, me një klikim sot mund vresh në kretë Evropa, kretë botë është në një vlim, është në një proces të një vetë kërkimi. Kur këthesh këtu, që me trupje këtu, vrenë që nuk pëndodhë asë gjotë. Gjithë mirëm, jo me Mitrovicën, jo me parlamentin, dhe me thonë, cirkusit që ndodhë, që është paradoksalisht, me fenomenet tjerë. Këtu politika ka rritë për mendimin ti me zhvendos vëmendjen prej problemeve eksistenciale me mojt në presion publikun, qytetarët, për mes medjave, që është fatkeqësi e llojit vetë, që medjat në Kosovë akoma janë në shërbim të pushtetit, jo të shtetit, në vend që të ndodhë, që medjat, shoqëria civile të jenë në shërbim të shtetit, e jo të pushtetit, si pasoj e këti kontroli, kësha me quajt, dhe me thonë, qytetarët janë indiferent, janë apati, sigur, mediat ndjeku normalisht një pjesë të tregut ku është, po është edhe në kulturën e qytetarit Kosovës, qka flasin qytetarit tash? Me dalë, qëtash me bisedu me jonë, këtë për politikë flasin. Po flasin, pse? Dile me pi qaj, ku me di qaj? Po, se politika ka rritë për mes medjave, kjo është shpjegimim. Dhe kur s'ka pas media njëjtë qenë? Nga dalë, aja ka qenë një tjetër rëthonë. Tash, në një shoqëri demokratike, politika pushtetin vërtit. Pushteti ma mirë me thonë, kjo është adresa e saktë. Pushteti ka rritë për mes medjave të vëjnë gjumë, thejmi në thujza. Edhe të bëjnë një qytetar aqë indiferent daj problemeve egzistenciale. Ne edhim qëfar papunësie kemë. Dhe me thonë, gjithë këtu kontingente treja që hinë, dikun e kam ledzu, 30-35.000 hinë tregë. Para me ndoni. Qka bënë politika? Politika, pushtet mbajtësit, i shëndrojnë në antarë partisë. Po, jo, do shta me dalë gjithë tërkunë, që e bleni qëtësi sociale, i përdorin medjat si mekanizëm, si qëtësus, si një loja ndollit, kushtimisht, që t'imojnë qytetarët në një gjendje duke i
ja u zhvendos vëmendje në një problem nacional që janë qytetarë shumë të ndjeshëm. Edhe fakti që qytetarë ku t'ja përmendsh Mitrovicën, Veriun, Serbin, do të thonë ata automatikisht zhvendosen me vëmendje prej problemeve të veta të cilat janë ekzistenciale, edhe mirën akoma më. Kjo në një shoqëri normale demokratike nuk do të duhej. Është njëhet kjo në mediat amerikane, duhet quhet diçka hedhja topit bejsbollit. Njëhet kjo që eksperiment të kam bërë më herët dikush tjetër, normalisht, na jemi popull të eksperimentu për dikujna. Po, mos të harojmë të mbira, po? Që prej, përmes medjave bëhet edhe vedisimi kolektiv. Edhe shpërlarja trunit. Edhe shpërlarja trunit në këtë rast. Po, edhe kisha me ndërlidh me ato që... Kisha me ndërlidh me ato që ti the e pastroj para banesës, do me thonë, sikur kishte me qene interpretu me përmes medjave që ti e ke pastru para banesës, nuk ma mërmanja që kishin me hedisu... Edhe shteja që ke shpetu pa të gjudi kush pe i koti të rritë. Pa tjetër. Edhe, po du me thonë që do me thonë, përmes medjave formuhet një vedisim kolektiv. Po medjat, tashti... E kjo është munges të medjat e Kosovës. Është një munges në ekstreme madhe. Mjerë është, duhet, kjo është një eksperim që është i bazum në studimet master që në vitin e kaluar më duket ka punu një grup. Një konstatim edhe rekomendime dalin prej ati studimi se mediat në Kosovë de facto dhe dëjurën shumicën e raste janë të manipulora. Nale shto. Nale shto. Nale shto. Pavarësirë do të mediat ju apin hapsirë sociologëve, tani si shoqatë që ju punoni, unë ju premtoj do që gjdo mund të bëjmë publik, gjdo hollumtim që ju e bëni, konstatimet, referencat, rekomandimet, që publik ishtë, absolutisht, kështu mund të bëjmë edhe një verzion tjetër, do që ju në gjdo emision mund të vjeni dhe të regoni për një hollumtim. A jetu në qizuar qëta që të dim? Po, jemi duke incizuar, dhe pre misioni tashëm, unë shoqatës tua ju ofroj një hapsirë prej 5-10 minuta që së bashku diskutojmë për një temë caktuar, okej? Falënderit shumë. Falënderit shumë. Falënderit për fjalë. Premtim të bëjmë. Po, premtimin mbetet do të nga java në javë, çdo emision do të grupi caktuar nga shoqata, student të fakultetit sociologjisë, nga hulumtimet që bojnë, do të vinë, do të prezantojnë. Në javë shumë, është shumë. Çdo javë, jo, çdo javë është emisioni, po më vjen keq. S'është problem, s'është problem, kemi material. Kemi material. Falënderit shumë. Atëherë për javën tjetër ju presim me do të jam shumë interesuar që të jeni prezente në emision nga një rubrikë e re. Për fond, duhet libraria Artini, ka siguru disa durata, do t'i zgjellë një vetë atëherë. Një liber është Sokol Balla, fjala lirë, sfide evropiane. Bilirin e shprejnjes, kur kërkojmë eurointegrimin, nësë në interesonë kjo, më të letëzërë, pasi përmende mediat po ashtu. Lutem edhe Gwen Robbins, Geraldina Shqiptarve, biografi autorizuar. Urna, për zënjur Shnambera. Edhe kam, më falë, profesor, kam një liber propozim nga libraria Artini, është Hoze Saramango, Çmimi Nobel për Letërsinë, letë ulurim. Një libër shumë interesant, një roman bion të erta të pushtetit dhe një analize pa mërshishme shoqërisë bashkohore, por edhe një histori e dëshpruar e jetës. Është një tematike jashtëzakonisht interesante, kur ka panik zgjedhor, sepse si mas ju jeni po ashtu i angazhuar në Këshillin Zgjedhor të Kosovës, apo? Komisioni Zgjedhor, po. Në këtë roman bëhet fjalë kur pushteti merr vesh se popullata ka manipuluar me tendencë që të bëjë një problem dhe ka hudhur 83% të fletë votimet janë vetëm fleta të bardha dhe krijohet një farë paniku shumë interesant. Është një satirë shumë interesante. Ju propozojmë nga libraria Artini. Hoze Saramango, letë ulurim. Faleminderit shumë. Po? Të është me që ti në jepë... Po ndrojmë dhurata, po mëre, s'ka problem. Ti në jepë një, unë për t'i jepë i dy. Dhe me thonë po e më bërqë, ti prapë... Që, kam edhe një liber interesant. Rilindja dhe priardja e entitetit Ashkan Li. Ani më kurë, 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 më librat mija, dy... Njërën e kam pa, do të kërë e ke bërë promovimin në Tiran. Në Tiran, po, është refleksione sociologike mbi jo violencen dhe zxedhjet. Jo violencen.
Do më dhona i stereotipi që nga ka përcjell për një dekadë mas pakti. Shumë interesant, që një prej titujve për Telishikuzit. A do të bëhet tash lapi poligon i etnobandizmit sërb? Edhe i ka majt 3 ditë bërg për që titull. Tash qofse e lexon ti masonej. Refleksione sociologike... A, kjo në periullë në UÇK-s, mendova që është fjallë për kontrabandimin lopë që binë shumë prej asaj. Edhe është një tjetër tekst, dhe me thonë refleksione sociologike mbi shtetësim dhe raportet dretnike. Kam derin që ta dhëraj që ishëm mësafir. Në ndërkohë, ndoshta si vjetë presim një apo dy tekstet tira, një universitarë edhe një për refleksion sociale, probleme sociale. Ja, librat mi, ja shoqata. Po, ashtu edhe për shoqatën. Po shpresoj. Se ju jeni një për iniciuzve ditë, dhe të realizu. E di vide ma heshme kërë më ke folë për shoqata, se ndë dhe të keni qenë vazhdimisht i angazhuar. Unë e kam bërë për këta, jo për veti. E di. Edhe në përshpresoj që dhe të dalin sociologët brekullushum për këtyre gjenerata. E di, dhe të ka vazhdimisht dhe të... Mos t'u levdraj, tash edhe kështu publikerë, se studentat më flasin superlativ për juve dhe komunikimin që keni me ta. Falënderit. T'lutem. Këtu po e mbyllim këtë emision, ndërsa në emision tjetër ju presin, do t'a organizojmë së bashku dhe do t'jeni vazhdimisht, do t'keni hapsirë nga shoqata juaj për kulumtimet sociale. A në pakulli se s'kem lek? Do t'keni përkroj edhe nga onë. Muzikën, ja u hjekun. Qka kemi në repertoar, Elisabeta? Qka? Gjamadon. Gjamadon, jatë shumë është këndu në këtë një qivjetorin e shtetit shqiptar, sot që edhe sërbë fillun me këndu. Zdishin qka është, po këndot gjithë e këndot, këndot edhe ata fillun. Përëndeshe Bukuris. Përëndeshe Bukuris. Këndëruar të shikues, ju falënderit shumë për vëmendjen, shëndet, bereqet e lumturi në shtëpi dhe familje tuaja, miru pash në javën tjetër, nësa tani Black Shoes. Ka shumë bukur këtë bukur një dhe.